Viktori Korçar Thanas Dushku ka çelur në qendrën kulturore Lazgush Poradeci në Pogradec ekspozitën e tij personale. Kjo ekspozitë vjen si rezultati një pune 10 vjeçare, ku përmes autoportretit viktori ka shpalosur botën e brendshme shpirtërore të individit. 35 piktura ku përfshihen autoportrete, portreti kompozuar, peizazhe në tragjedi i janë ofruar artdashësve pogradecar. Dëshira ishte ka qenë e kahershme që kjo ekspozitë vinë në Pogradec për shkak të Lazgush Poradecit, një poet që unë dua shumë. Doja të prekja qytetin e Lazgushit të madh sepse më duket sikur marr pak, më thonë se sikur vjet pak nga poetika e këtij qyteti dhe jap sigurisht nga vetvetja. Përveç frymës që qyteti ofron, ka të bëjë drejt për drejt me veprat e mia. Veprat e mia janë pasuruar, janë rinovuar, nuk ka vetëm veprat e ekspozuara, ka dhe veprat pa ekspozuara, publiku nuk i ka parë ende. Mendoj se është një ekspozitë që vlen të shikohet, sepse është një ekspozitë e emocioneve të fuqishme, është një ekspozitë e, unë mendoj, e çuditjeve shpirtërore, një ekspozitë e ngjyrës, e portretit, autoportretit. Ajo çka bie në sy tek të gjitha pikturat janë ngjyrat. Kolori pasur i tyre është një shprehje e ekspresivitetit të vetë artistit. Pikturat ishin mbresëlënse për mua. Është një artist i një tipi tjetër. Kjo ishte gjëja më interesante që mund duk që mund ta sillnim në Pogradec. Ndryshon nga tipologjia e artistëve vendas, të cilët ne kemi artist shumë të mirë. Mendova që kjo do sillte një kolor të risit, thuash në Pogradec dhe do rivendosim ato marrëdhënie të cilat prej kohësh i kemi shkëputur, si të thuash, me artistët korçar. Thanasi ka një lloj ekspresiviteti, një lloj ekspresionizmi që teorinë e artit në bashkëkohor. Ka shumë pak njerëz që pikturojnë ashpër si ekspresionistët, ajo mu duke veçantë te ky dhe kolori. Teknika e përdorur është ajo e vajit, pastelit, akrilikut dhe bojës. Pas ekspozitës në Korç dhe në Tiranë, ardha në qytetin e Lazgushit ishte për artistin Dushku një ëndër e bërë realitet. Së shpejti pritet të shkojë edhe në Kosovë.